Rajoni Emilia Romagnas në Itali pëvuan pasojat katastrofike që lanë pas përmbytjet e javës që shkoi, si pasoj të cilave humbën jetën 14 persona. Mediat italiane raportojnë se përgjatë ditëve të emergjencës, ekipet kanë kryer 5000 ndërhyrje për të ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë. Aktualisht në rajonin e prekur janë të angazhuar në terren 879 punonjës shërbimit zjerfikës, ku shumica e tyre janë përqendruar në Forli dhe Ravena, që mbeten ende në situatë kritike dhe janë më të goditurat. Në Forli, banorët e një pallati u evakuuan për të krijuar një dalje në autostradë. Megjithatë, autoritetet sugjerojnë që të shmanget lëvizja me makina në provincën e Forlis. Po ashtu edhe në Cezena e Ravena, lëvizjet në rrugë është e pamundur për shkak se ka ende ujë dhe baltë. Por policia bën thirrje që të shmanget lëvizja e makinave për të lënë rrugë të lirë mjeteve të emergjencës që lëvizin në zonë. Pas kthimit nga samiti i G7 në Japoni, Kryeministrja Giorgia Meloni vizitoi zonën e shkatëruar mes Ravenës, Forlis dhe Faenzës dhe premtoi përgjigje të menjëhershme. Qeveria është këtu, ishte një tragjedi, por është një rast për të rilindur edhe më të fort, tha Meloni në Emilia Romagna. Ajo përjashtoi vënien në dispozicion të fondeve të emergjencës, edhe pse u shpreh se ishte e ndërgjeshme se duhen shumë fonde për të riparuar dëmet. Sipas për llogaritjeve të deri tanishme, dëmet nga përmbytjet në Itali për llogariten deri në 5 miliardë euro. Përveç dëmeve të mëdha në të mbjella në sektorin bujqësor, pasojat janë të shumta në rrugët e bllokuara, urat e shembura, magazinat e përmbytura, makineritë dëmtuara dhe hotelet që kanë pësuar anulime për prenotimet e regjistruara.